eliminoi vajzën dhe dhëndrin, mesazhet e koduara që përdorte babai. Një baba shqiptar ka qelluar për vdekje vajzën e tij dhe dhëndrin duke u marrë jetën në mënyrë makabre. Sipas raportimeve në mediat australiane, i akuzuar për këtë krim në familje është 55 vjeçari Osman Shaptafaj, i cili dyshohet se ka vrarë vajzën e tij 25 vjeçare Lindita Musaj dhe bashortin e saj 29 vjeçar Veton Musaj. Mediat e huaja shkruajnë se Shaptafa, i cili duket se nuk ka qenë i ftuar në fejesën e çiftit apo dasëm, ka mesazhe të koduara të postuara në faqen e tij në Facebook. Ai i mori jetën vajzës së tij dhe dhëndrit në përvjetorin e tyre të parë të martesës. Në një fotografi e Shaptafa, i cili besohet të ketë emigruar në Australi nga Maqedonia, ka një imazh të një deleje të zezë të vetme midis një tufe delesh të bardha. Një imazh tjetër është shoqëruar me fjalët "Më doni ose më ureni, të dyja janë në favorin tim. Nëse më doni do të jem gjithmonë në zemrën tuaj, nëse më ureni do të jem gjithmonë në mendjen tuaj." Në një postim tjetër ai shkruan: "Jeta e pyeti vdekjen, pse njerëzit më duan mua, kurse ty të urejnë, vdekja u përgjigj sepse ti je një gënjeshtër e bukur dhe unë jam një e vërtetë e dhimbshme."